Jemi isha vërtet kurioz edhe tha, o zoti madh, o zoti madh, po ndjekin. Isha kurioz se çka ka këtu, djem, shpejt, djem, o djem ma shumë, u mytën djem. Përshëndet e djem, rëllani këtu e mirë se vini djem edhe me një epizod djem. Tjetër prap edhe me një epizod Minecraft. Okej, djem, sot djem kena me bo Astro Lucky Block Challenge. Edhe me një Lucky Block tjetër djem challenge kena me bo. Edhe qysh pishin djem Astro, quen këta Astral. Astrali nuk di si thonë shqip, po qashtu besoj se unë Astral Lucky Block, Astral Lucky Block. Do me thonë ta janë pak pa ndryshe, dim, nuk jonë si qato si e kombo mund ta shdim. Por prap kena ardh edhe me një Lucky Block, dim. Ok, dim, leta shojim se si është mapi. Okej, djem, a e pat, djem, kjo është mapi, djem, edhe tash, djem, kena me e njës, djem, Astral Lucky Block. Muroni fat, djem, edhe dashtë të me ju thonë, market, okej, okay, nështë është e mirë kjo, okej, okay, nuk e di se ku jam, djem, nuk e di se ku jam, djem, qka është ndodhë, qfar fillimi mirë, djem, ha? Ok, djem, që u rikëthym prap, djem, kjo ishte djem shkaku pse vdisa, se isha në mbrenda më lok edhe e vdicja, djem. Tu kena djem market që shpe thote tek bloku, market puna me mardo sene, edhe pse s'kom që kam i fru asni sen, edhe kena me shkutash prap morra ca bloka, djem, për me yp prap manalt, edhe djem, që djem, kena me fillu, shkau po, nuk di as vet, djem, se shkau po, po besoj se asni sen. Oh, djem, na dha edhe ca... Oh, Shining Sword, djem, për në 4 atak dëmi së shumë, për nejse, kena me vazhdu, djem, me hap, a është e mirë? Okej, okay. Duke shka së është me mu, Gjerald, po më duke së është me mu, djem, oh, djem, qka u po, djem, nuk e ti, djem, qka është të ndodhë, djem, a e pa, djem, se qka është të ndodhë, djem, kena me shku me game mode si me një herë. Okej, okay, djem, që e në rikëthy prap, djem, dy vdekja ala pa me fillu, djem, ha? Qysh pëshini, djem, kur je këtu mund është duhet ecë shumë shpejt të këto bloka, qysh pëshini, a pëshini, djem, as speed s'kom as njësem, po këto blokat e kam bose jenë mes edhe je në kur, djem. Okej, okay, djem, kena me vazhdu, shpesëm se është e mirë kjo, ke koka bosh, djem, okej, okay, kena do armor, lucky, nuk e di se qka është, djemaj, po kam melon, se nashtë është i keq. Që djem, këtu po vinë gjithë ajo puna, për me shku poshtë, edhe vërte arrova me ju thonë, se poshtë djem, për na presin dy bossa djem, edhe duna me mytë qëta mini bossa, në faktion, edhe shpesim se kena me kry gjithë challenge-in, qka u bo, që pra poshtu pëspon, kena do, oh, një bopi diamond-i, edhe dëshi gjithë api diamond-i, jo, djem, shka jom këta, jom të mytë muve, djem, s'po duke një në hije në ashta, oke, okay, kam e vështu s'kam i shku poshtë, oke, okay, duna me hap një knife, qka u bo, oke, okay, më dha dy kocka, qka u bo, djem, prap vdicha, kena me shku prap, djem, ketë këshjena ka rron, djem, oke, okay, oke, okay, djem, që e uri këthim prap, mund këtu ku, na myti, në fakt, qysh pëshini, djem, gjithë këshjena ka rron, që edhe këtu është një një hije, djem, hije nga ka një vitë ke, djem. Okej, okay, edhe kena këtu një, oh, kjo po bon 10.000, 100.000, djem, fakt 100.000 attack damage, djem. Po, bon 100.000, do me thonë shumë attack damage. Vetë me nitron me mytë, qka do loj sene që është. Shqy që vetë nitron me djen edhe kjo thejt. Shqy që duna me rrujt, duna me rrujt për me një boss ose për këtë këtu, djem. Hajde ti këtu. Që, djem, a e pa, djem, si e myta. Veç një herë, djem, veç një herë, edhe kjo veç një herë, koka. Nisë të gjatë tajnë, okej, okay. Kam me matë një shto, djem, që shpeshini ta ashtu është nivelli i funit, apo nivelli i dytë në fakt, se nivelli i funit kam me uzo me bossat, djem, duna me hap edhe për me shku poshtë, djem, kështu që djem, hajde djem, fillojnë për këtu, shka u bo, djem, okej, okay, kena një temple, djem, si qdo e që ndodhë, okej, okay, mi prishu kitë loki blokët, po nejse. Që kena një qesë, tu kena do, oh, do senet mira besoj, po s'po mduen, decorative block, s'po mduet as një sen, vet një arm po mduet tash. Tim, u bo një portal po mduket, se zoni është qashtu, po nuk e disi qka u bo, që e një astral lucky block atje.
këtu kena një strong beacon, nështë du të me thyjë qëto qedjem, u bo vetjem. Edhe po më vjen, oh, po më bënd fort kur je afër, kështu që e mirë edhe jo. Ok, djem, kena më vazhdu, kena më hapë qëto, kena një stick, më thyjë, oh, knockback, dy djem. Nuk është edhe qatë shumë knockback, po djem është super djem. Ok, kena me shku poshtë tash, vetëse, ok, kena, oh, ti kena do, Red Talastral, nuk e di se çka janë këta, po kena boots djem, kena do blaze powders, po më duhet, kena me shku djem tash posht, djem shko bo djem, mu bo diçka spawn, muna më ne me ikon, që djem, wow, jo ish kem qu, po më dhatë sa gold, tash muna me bo trektime që ato, po s'ka me shku, nejse tash djem kena me vazhdu me i hap qëto lucky blaka që këtu kam vet pak vend për me shku. Prap djem spawn një sen tjetër po më bo. Nuk e di as vese që kam të mar astral coin. Ok, po më duhet ajo që kjo është luck plus 100 djem. Kjo koka e mirë që djem. Kena edhe ca armor djem, super djem. Që edhe kena me hap qëto starship. Speltar, starship, skeletar. Qka është kjo? Djem, qka është kjo? Wow, djem! Djem, qka u bo, una me yp, okej, kena me yp prap, djem as veset se diset qka u bo, që djem hypem, këtu na nije djem apo, qka është kjo skele minion, qka është kjo, okej, okay. A je mirë, jo s'ko ka i mirë djem, nani, për shtyka djem me armë, apo me se dim në qka, djem e myta, okej, okay. S'kena shumë sene, këshu që kam i vu që këto, djeme këto muna me avot ma shumë. Ok, kena do, qka është kjo? O, djeme muna me i hedh që ajtë që ishpi mi hedh të muve, kam e marrë qëto golden apple, edhe qëto golden apple, edhe qëta, dhe kena me vazhdu djeme. Puh, tri, mos u mytën djeme, mu mytën, ku është golden apple, hajë golden apple djeme. Djeme, mos, kiki, knockback. Knockback, tuk është knockbacku. Okej, okay, s'paska shumë knockback, djem, u mytën djem. Ape pa djem, u bo spawn një kozmike djem. Nuk e di se në fund qka ka djem një skeleton të fuqishëm. Po nej se djem, ka me vazhdu tash, oh hia. Pash zotin, hia pash zotin. Kena me shku tash nar, kena me vazhdu challenge djem. Okej, okay, djem, që janë rikthy prap djem ape pat. Se kishte mo bloka djem, edhe kishte mo challenge që ati djem. Që atje në fund mo hala edhe s'kishte besu se me sent të mirë, kështu që djem ka me shku, i mune me i thi shumë shpejt, ha? Okej, okay, kena me shku tash mund këtu djem, se në mes duna me shku djem, ku në qoj? Djem, nuk kam bo unë asni sen. Djem, na ka pru këtu, na ka pru këtë Ender Dragon djem, pu ka me po game out. Si edhe djem kena me shku djem ku është dragoni, që djem dragoni na ka bo spawn tek Ender, nuk e di Ender World si thoshin kësaj, ka plot Ender e djem tu, po unë djem s'kam pun me bo, s'kam pun këtu, kështu që kam u këthy prap mrapa djem, ok le qëkem prap, djem qëke ku është portali edhe s'kam si me i hack këto, djem kam i myt nge i mutësa, ok djem që janë rikthy prap edhe hacka djem, portalin pi këtu se këtu ishte mu që këtu djem. Edhe djem prap kena me vazhdu, shpresojm se është e mirë kse radhe, oke okay, kena me hek, s'muna me hek, shumë gat. Që djem ma në fund, oke okay, s'ka me hap qestin, ka me shku direkt mrena djem. 1, 2, 3 djem. Që djem ku erdhëm, në fund djem këtu, do me thonë që ujtin ma kanë e kombu mund, që mos umytëm kur kam me uhedh, që e heka ujtin. Ta është kena me futu ujtin prap që këtu. Edhe kena me marrë shto djem, qëto jonë dosene shtepër të forta djem, që shpeshini, oke, okay, kam me i fut dosene që s'pom duhet mrena, jo këtë mora, që këto besoj, edhe që tamam djem, edhe tash kena me u vesh me që këto djem, kena do, që kjo është një shpat tepër e mirë djem, që shpata, edhe dasha me u thonë se, kjo armori për tjep 4 zemra ma shumë djem, që shpeshini poshtë, edhe kjo kur hangë qëto, plus 2 zemra djem me njerë, po ti qonë, edhe kjo është djem, që mund është me i sudmu qato, edhe kena me edhe një 2 zemra tjera djem, do me thonë, unë jam i pamposhtun, edhe kjo bon 10 attack damage djem, një shpat tepër e fort, tepër e madhe, oh, djem, kena me vazhdu djem, që djem, ku janë 2 mini bossa djem, 1, 2, 3, ashtush një fat djem, dhe kena me njës djem që mund që këtu një dy që këtu një spider ose qka është edhe këtë tu djem që djem ka me që këto oke okay, apeshili djem qa julli e myte po djem që në fakt Bobby sështë të mde
aje tu po më sheh, tash po më sheh djem, në zoni me zambjen. Ka me myt edhe gjithash Bob i djem, Bob 2.0 edhe Marimanga e shpelës që ashtu e qyshin atë tjetërën. Okej, djem po mjep edhe zjarë djem, ko ka te për i keq ki Bobi, knockback po ashtu, po më qonë shumë lartë djem. Okej. Super djem, okej djem e krym e mytim edhe që këto Bobin qëto. Okej djem e mytim gjitha e krym edhe misionin, e krym edhe Lucky Block Challenge djem. Qysh peshini edhe në qofë se doni edhe ma shumë shto. Qysh pe pat ka një kozmike, ka plot sen e tjera djem që se keni pa. Kalzoni djem komente në qofë se dyre shironi ma shumë Lucky Block video. Edhe dëshimi djem erdes tjetër. Pakje.